Ndërsa palët do t'ulen sot për të normalizuar marrëdhëniet në disa lokacione në Beograd, janë shfaqur gjatë ditës së dieshme plakata me Slobodan Miloševićin, nën të cilat shkruaj Kosova është Serbi. Autori këtyre plakatave është Lëvizja Nashi, e njohur për sulmet e shpeshta ndaj medias dhe gazetarëve. Një nga vendet ku vreten plakatat është ura e Brankovit. Këto plakata kanë dalë një ditë para vazhdimit të bisedimeve mes Beogradit dhe Prishtinës në Bruxelles, ku do të marrin pjesë kryeministri Kurti e presidenti Vučić. Lëvizja Nashi, e cila ka si udhëheqës ligjëruesin fetar Ivan Ivanović, është specializuar në këtë lloj plakatash dhe shpesh sulmon politikanët opozitar dhe median. Financimi i aktiviteteve të kësaj lëvizjes dhe printimi i plakatave dhe fotove të Miloševićit nuk është njohur publikisht, dhe Lëvizja ka qenë objekt kritikash për aktivitetet e saj kundër opozitës dhe mediave. Gjykata kushtetuese Serbisë në 2012 ka refuzuar propozimin për ndalimin e punës së shoqatës qytetarëve Nashi.